të flasim pak me Zotin Goxhaj, sepse ai thot nesër ai paraqitet në SPAK, për të kaluar Edirama në SPAK. Zef, se ti s'kuptove gjë. Jo, do të çoj dosje, një kështu akt akuzë, çfarë do bëj? Po akt akuzë, pse çfarë do çoj? Ai nuk arreston dot të bëj kallëzim. Goxhaj, se Goxhaj arreston dot atë. Aty kallëzime ka. Më ollësisht Goxhaj, se pastaj do kalojmë gjuzin dhe të kthehemi në tryez. Ju kam frikë se keni bërë pa dashën tuaj atë që deshi Rama. Diskutuat fillimisht për çështjet e Bektashinëve, që nuk duhet diskutohet fare. Kjo nuk është çështje feje, kjo është një operacion, jo thjesht marrëdhënies publike e Diramës, por antikushtetues, që ka objektiv kryesor të krijojë precedentin e coptimit të Shqipërisë. Nuk është kaq e thjeshtë të mendosh se mund të shpallësh publikisht në OKB direkt coptim tuaj. Shteti brenda shtetit. Rama ka konsumuar disa vepra penale. Unë do ju citoj vetëm tre, që është tradhtia ndaj Abdeut, më falë, është kjo si quhet dorëzimi i territorit dhe marrëveshja për dorëzimin e territorit. Por ajo që është më e rënda për ta realizuar këtë objektiv, ka bërë nxitjen e urrëties dhe grindjeve dhe thirrje publike për urrëtim mbi baza fetare. Këto dy elemente që ka bërë Rama, që janë shumë të rënda në çdo lloj aspekti, unë i kam shqyrtuar si çdo avokat në një kallëzim. Por ajo që ka rëndësi për ju dhe për bisedën dhe për publikun, nuk është formati një kallëzimi. Ka rëndësi fakti më i rëndësishëm në këtë histori, që është takimi i Aleks Sorosit, që ne kam në sfond, me Edi Ramën në datën 30 gusht. Ti thua që Sorosi është brenda kësaj historie, eh? Edhe te kjo. Është autori. Po më le ta marrë. Autor Sorosi? Në 30 gusht, Edi Rama ka këtë fotografi nga mrapa me vizitën e Aleksit në Tiranë, dhe në datën 10 shtator ka bërë takim me presidentin Herzog të Izraelit. Duhet t'ju kujtoj dy momente shumë të rëndësishme që vlen për publikun. Rama ka deklaruar publikisht në New York Times. Rama kështu si në shqeto është djali, e? Djali Aleksi. Aleksi. Ky është pronari i Shqipërisë, Rama është drejtori. Po nesër, kthehemi tek argumenti penal. Edi Rama ka deklaruar se kanë filluar punën me kohë pa përcaktuar, një grup ekspertësh ndërkombëtar. Nga të dhënat që mblidhen nga të dhënat e ekspertimit që përdor qeveria shqiptare, rezulton që të vetmit ekspert, jo shtetëror, pra jo të Amerikës, jo të USAID-it, siç ka thënë Rama, siç konsultuar me asnjë shtet, janë ekspertët e Fondacionit Soros që prej vitit 2013 këshillojnë qeverinë shqiptare, si për drejtësinë, si për ekonominë, si për pensionet, si për gjithçka. Që do thotë ekspertët që po shkruajnë coptimin territorial të Shqipërisë, dorëzimin e territorit të Shqipërisë, heqjen e suverenitetit dhe po ndërtojnë një operacion të konfliktit fetar, dhe unë do ju kujtoj që sot keni pasur përplasje në televizione të përfaqësuesve të komuniteteve dhe ka filluar një konflikt i paekzistuar për qindra vjet, i shpikur totalisht nga kryeministri dhe pikërisht ai operacion i ndërhyrjes në çështje fes për ta përdorur këtë çarje si legjitimim të një shteti autonom, të një shteti sovran që do të ngrihet Shqipëri. Tani pse kishte rëndësi gjitha kjo histori, son këtu dua të dal. Un kam bërë një test gjatë gjithë natës, kam bërë një material që është këtu. E ke bërë 72 faqe. Çfarë është? Po 72 faqe. 72 faqe që un kam bërë. Po. 72 faqe për një natë ke bërë. Ja bëu 72 faqe, ju më bën, pse ç'a? 72 faqe janë përmbledhje e logjikës sot algoritmike të precedenteve dhe të pasojave, shkaqeve të duke përdorur inteligjencën artificiale. Dhe rezulton që krijimi i këtij shteti nga Edi Rama, pra hapja e kësaj loje, është e sigurt që krijon precedent për çdo lloj shteti tjetër dhe enklave të ndërtohet në Shqipëri. Po kujt i intereson kjo gjë dhe çfarë lidhje ka këto gjëra me perspektivën? Kjo është pjesë e axhendës së shpopullimit, sepse në momentin që në gjykatë kushtetuese që Rama e kontrollon, arrihet, kalohet ky shtet që i merr territorin e Shqipërisë, në atë moment krijohet precedenti që të krijohet edhe një shtet tjetër, edhe një shtet tjetër. Do ju kujtoj fjalët e Edi Ramës në takimin me presidentin Herzog të Izraelit. I presim izraelitët, tha, të vinë këtu dhe të jetojnë këtu. Që do thotë, në rast të një fatkesie ndërkombëtare, që mund të sjellë rrezikun e jetës popullsisë ebre në atë zonë, dhe ju e dini sa e nxehtë është ajo zonë, këtu mund vi dhe zhvendoset një shtet i ri i Izraelit, po jo ai i sionistëve, po ky i sorosistëve. Dhe kjo zhvendosje e popullsisë nëse krijon një enklav në mbas sa një shtet. Është një histori e njohur, ja, ku familjet e bërë. Kaq për kaq e tjera, tjera probleme, sepse ai nesër do të dorëzojnë SPAK dokumente. Do të dorëzojnë patjetër. Ky dokument që un kam këtu i shërben SPAK-ut për të treguar logjikën algoritmike të precedentit të efektit domino.
çfarë ndodh me urrëtin fetar, çfarë ndodh me shkenjën e sovranitetit për të kuptuar jo gjurmët, por ujkun. Kush fshihet pasaj stërë? Altin të falenderoj. Arsye... Jo, më fal një fjali. E thuhet. Ajo që kemi kërkuar, ajo që kemi kërkuar SPAK-ut është sekuestrimi i telefonit Edi Ramës dhe sekuestrimi i telefonit të Andi Dobrushit, drejtorit Fondacionit Soros. Po ai mund të ketë tre telefona e drama. Ka shumë rëndësi drejtorit të Fondacionit Soros, sepse në ato dhëna kuptohet që këta kemi të bëjmë një operacion ndërkombëtar me projekte. Duhet ju kujtoj diçka që Izraeli është interesuar të ngrihet ky shtet. Irani jo. Këta duan të përdorin këto mekanizmat e pushtetit që ka Rama për të bërë aktor në politikat globale. Si shtera para për? Falenderoj shumë. Gjuzi, kur kalon, falenderoj, ja? Gjuzi të një ti... Pa bo, në regullë jemi se kemi kalon gati 60 minuta. Shiko, nga që nuk kuptoj më... Ja, jo, se do të kuptosh tani. Unë jam trashur shumë. Do të... Nuk kuptoj. Do të kuptosh tani, zotë Rakipi. Da i kam thirë gjithë. Fol. Kemi biseduar para 5 viteve bashkë dhe kemi fol. Ne të dy jemi bektashi. Pse nuk ka një kryeministër katolik Shqipëria prej 112 vite sot? Pse nuk ka një president katolik Shqipëria? Kemi thënë bashkë, apo jo? Po. Tani leta zbardhim. Unë jam në konflikt me avokat Gojajn, por avokat Gojajn nxori emrin e presidentit Erzog që erdhi këtu. Dhe fill pas kësaj ndodh kjo. Tan Hoxha urujt tani, dakord, okej, okay, është gazetar dhe do të është ruajtur, thuhet. Është ruajtur, se tani e di shumë mirë, se si është. Tani, nuk po them për Tonilën, por nëse zoti Goxha në moment caktuar i bën diversion politikave konservatore, kështu do ta psoj, si Goxha, si zonja që keni në studio. Do ta psosh dhe ti. Çfarë tha se nuk e kisha, më fal, ku ti për çfarë do ta psoj? O mretnesh, maja i mëndin mësim atëherë. Po, e kam, po përlezoja po shtypin turk sëri se ka dalë titull tjetër, prandaj. Shiko, nuk na duhet Turqia në këtë rast. Turqia ka 10 milion shqiptar të cilët janë të sektit Bektashi, që kanë ikur nga Kosova. Dakord. Dhe ne nuk kemi pak dhe nuk kemi shteti vogël. Ai që thot shteti vogël për shqiptarët, për këtë pasaport, që se ndroj me asnjë lloj pasaporte tjetër, ai bën diversion në shtetit shqiptar. Dhe ajo që ka thënë Rama, e tha avokat Goxha, ka qenë presidenti i Izraelit këtu. Pyetja është, çfarë i tha Ramës, pse pikërisht Rama ndaloi presidentin e Republikës në dy herë radhazi për të qenë në organizatën e Kombeve të Bashkuara, sepse Rama nuk ka asnjë shans të marrë takime me departamentin amerikan të shtetit, sepse në 96 emra që ishin në listën non grata të certifikuar që e ka pas kujtim gjuzi në dokumentin kur isha deputet. Tani janë 407. Nuk dua t'i them ambasadorit që kërqesis ti zotit Bushati ta konfirmoj se nuk shkon. Por, edhe njerë, rikthehemi, jemi 213.200 bektashi këtu të certifikuar në censusin e fundit. Jemi 192.000 katolik të certifikuar këtu në censusin e fundit dhe 176.000 ortodoksë.